Shkollat në komunën e Ferizajt janë gati për t'i pritur në zënësit të hënën. Drejtori arsimit në Ferizaj, Afrem Labjane, tha se të gjitha shkollat i kanë dezinfektuar dhe furnizuar me mjete higjenike, si mas për parandalimin e përhapjes koronavirusit. Ne në fakt kemi bërë përgatitjet edhe për nishtator, po tani akoma jemi me të përgatitur. Këtë mund të them me përgjithësi, sepse në komunën e Ferizaj tani më kemi bërë dezinfektimin e të gjitha shkollave, kemi bërë pajisjen e shkollave, furnizimin e shkollave me mjete higjenike të cilat janë kërkuar që të jenë, sepse dihet që jemi një kohë pandemie, jemi në një situatë që nxënësit duhet ta kemi parasysh, sidomos nxënësin e shëndetin e nxënësve dhe të mësimdhënësve. Pastaj kemi duke bërë shpërndarjen e librave, një pjesë apo një kontingjent të librave kemi shpërndar javën e kaluar, ndërsa tani jemi duke shpërndar edhe pjesën tjetër, sepse ashtu edhe në kanë ardhur nga shtëpitë botuese, mësimdhënësit janë duke lajmëruar në shkolla, kemi pajisur të gjitha me dokumentacionet e nevojshme pedagogjike, të cilat duhet të jenë para se të fillojë fillimi viti i ri shkollor. Dhe jemi në fazën e përfundimit të disa renovimeve të cilat i kemi pasur të planifikuara me buxhetin komunal, siç është shkolla në Ismail Qemali në fshatin Prelez të Jetlive, por edhe disa shkolla të tjera të cilat kanë pasur disa renovime të vogla dhe po besoj që ne me 14 shtator do të jemi të gatshëm për të filluar, gjithmonë duke pasur parasysh respektimin e masave të cilat janë të parapara nga institucionet shëndetësore dhe ato edhe nga institucionet e tjera. Dua ta cek edhe një gjë të tjetër, ashtu siç është parapara me protokol për fillimin në vitit të ri shkollor, ne kemi formuar task force-at në nivel shkollat të gjitha, po ashtu kemi bërë edhe shenjëzimin e shumicës e shkollave dhe jemi në pritje të pjesës tjetër të bëhen, sepse kemi një kontraktus i cili është duke bërë këtë dhe po besojmë që deri me 14 shtator të gjitha shkollat do të jenë të shenjëzuara dhe do të jenë të përgatitura për të filluar një vit sa më marr dhe sa më mbar dhe sa më mirë për këtë vit shkollor. Labjani tregoi se në shkollat ku është numri më i vogël i nxënësve, procesi mësimor do të fillojë në tërsi, kurse ora mësimore do të jetë 30 minuta. Se tani mi kemi 3 skenar të mundshëm dhe që të 3 skenarët janë komunat e obligueshme për t'i zbatuar. Ne po besojmë se në një pjesë të shkollave ku kemi një numër të vogël të konsiderueshëm të nxënësve, mund të fillojmë ndoshta edhe me të gjitha nivelet, do të fillojmë me të gjitha nivelet, nga niveli 0 dhe në nivelin 9 dhe nuk do të kemi ndonjë telashe sepse e shohim si të mundshme këtë arsye, këtë proces për faktin se kemi një numër të nxënësve të cilët ndoshta të ndarja në grupe do të na mundsonte akoma më lehtë që ta zhvillojmë procesin mësimor ashtu siç do të kërkohej të zhvillojë. Ndërsa të lashëm me siguri më të madhe do ta kemi me shkollat e mëdha të qytetit, të cilat i kemi 4 gjithsej në komunën e Ferizajt. Më flas me numër të madh nxënësve sepse i kemi 8. Me këto si do të ndërtojmë? Ne thami, kemi 3 skenare. Skenari A është kthimi të gjithë në shkolla që do të ishte shumë e mirë për neve, sepse do të ishte shumë e lehtë. Ndërsa skenari B do të jetë ndoshta skenari më i përshtatshëm i cili do të përdoret për këto shkolla, sepse kemi një pjesë të kthimit në shkolla dhe një pjesë mësimit online, por gjithmonë duke pasur parasysh dhe duke respektuar protokollet të cilat tani i kemi në tavolinat tona. Ministria e Arsimit ka propozuar që më datën 14 shtator të fillojnë mësimin klasat 0, 1, 2, 3, 6 dhe 10 në të gjitha shkollat në Republikën e Kosovës. Klasat 4 dhe 5 të fillojnë mësimin tërsisht në shkollë ose me mësim të kombinuar, varësisht nga kapaciteti i shkollës, ndërsa në fazën e dytë më 21 shtator të filloj mësimi me mësim të kombinuar për klasat 7, 8, 9 dhe 11, 12, duke vijuar mësimin 2 ditë në shkollë dhe 3 ditë online.